Përshëndetje. Ha! Përshëndetje, TikToku! E ça TikToku? Na zuni TikToku me papaq. Me papaq. Po ça papaq është ky? Shikoj pak markën këtu. Honda Innova 125, viti 2007, me karburator. Një nga papaqet më të fort në histori që është prodhu ndonjëherë. Është një super motor, është ardhur nga Zvicra, unë nuk merrem me papaq, as me motora kinez nuk merrem fare. Ore fare me kinez, se më çmenën të më shkrujt për kinez, po nuk merrem motora kinez. As si lloj marke kineze nuk fare. Unë merrem vetëm me marka, me brandet kryesore që janë. Atëherë, ky papaq është i mikut tim. Unë po e bëj, po e sistemoj, është motor i ardhur nga Zvicra dhe është një motor shumë i fortë. Normalisht do i bëhen shërbimet paraprake që ka nevojë, motori do dali për shitje, është një super mjet. Për gjithë ata që punojnë delivery, që duan një motor të fortë për shëtit gjithë ditën në Tiranë edhe që mos ta nezin mëngjes e ta fikin darkë, Honda Innova është motor lider. Faleminderit.